vendi, shumë i bukur i kanë. Shumë i bukur. A e kona e herë këtua jo? Puj, më punë do herë atjera. Po që ata thashe dhe më nëllë, me pollët të qëve. Qa ne mujna me shku, po po shkujna që shtë pak, e po jetëm dhe bëjna i gjërë. A vë na i fata. A vë na i fata. Se ko ka shumë vendi mirë me bua dhe fata. E dhe kime pollë diqka ma dhe veçanë që së... Që së këmë pona i hera? Jo, ta rëzdim, ka lëzën të jake pona e. Jënë të sanët veçana që pak restorona e ta nga për njërë. Jo, kjo për një me ko ka ti për i bukur dhe në vendin. Shënë mirë e për gudum. Ashtë në vend mirë, atë që i rëfitu me molle me natyrë. Do me thonë për dojshë natyrën edhe të ja? Ekstrem. Ti? Shumë. Une e du se une edhe jam që e që jam i pejes. No, rëgur. Na natyrën e dojna shumë. Normal. Vola, dhe të ja i ka molle dhe mirë edhe e ka ujën e një shumë. Ka shumë sendet mira, peja. Shumë. Sende. A e ki prit që kome të pranun të akema jo? Nuk e kom prit në 100%, po qa shumë kom pos qef. Qa? Sa që rezikove, a? Po rezikove, nuk po da qore pa rezikove. E pse rezikove bashkë që atë moment, kur the maherë? Kur the maherë që kimi bu 2-3 takime me Ejer Zen, edhe në atë moment në zgje dhe mund të akem. Po, a nolim së veç pak? E tina dhe ujë është i shnetëshëm? A po? Tina dhe në stilin e gushtë. E shka të banë këtë që është i shnetëshëm? Po, është direkt bërëm dhe mollët. A dhe zhe me pora dhe atë? Jo, më nësë të pi dhe shpi e të. Mund është me pi, më sandim. A pive edhe për mu? E pep shpërshnat, e pime edhe për ti. Zbuf, mirë. Fajnë dhe. Rigan. Në. Me më tregu drejt, pëse rezikove bashkë që atë moment kër pote... I. Normal që me tregu drejt, se nuk... Me erëzën, ja përmend e 2-3 takime asajna, edhe në atë moment rezikove me dojnë. Krejt drejt, se nuk raj edhe, si do mosh, ti bisti fome, ti me raj. Me rajt jo, veç me reziku ka pak po, a? Po, me reziku ka pak po. I në për ty e këm posë tërheqe, mas fori, si po me je, shumë e bukur. Falim derit. Edhe, si karakter, si person, shpo di, ata përmblidhe me një fjalli tjetër. Po, ban, më së munda shumë, më së dandinë. Pe qasë e dyte që më ke zgjellë ma shumë së përflaj, se që përflaj. Pak vëllerat tjeve që. Pak. Ta kuptoj botën, o ne. Ha di shumë që të përst. Po në është të në tashtë saj rrugës që shto, a? Së tët? Jo, nuk tut, në ta më më puna. Urë këmë në? A ku të zënë me prejkë? Unë me prejkë, a? Po të hajtë. A të shkrej pulë që shto me prejkë me. Saj qartë, koka. A dhe të pinkë. Qërë të në këmë një më rëkërë shumë një të këmë. Te i për e mirë, no? Dhe që atë të vërdu, se... Wow, sa i mirë, ujko. O, ekstra. A guzojna me prejkë? Me prejkë? Ma me dhe se për të hanë ujko. Hajde qëto, hajde. Oj, hajde të kësëm kuqa. E pëse më ke i pru të ujko. Me më tuta? Jo. Nështë mirë më kësira. Shumë. Të bujmë për vejtë, e në. Edhe atje është një pjesë ekstra e bukër. Atje më ndeja? O. Pas ke me mështi me hetë, sot me bëhë shtrinë. Sa, së po mundë nësha? Qërë, qërë? Unë e tutë në pak, jam të cekë edhe pse jam prej pjesë. Qa ki më në pëse dhe të cajk? Prej që të në desë, jo. Kështu të cajk si jam, po... Jo, vëllat të e shumë të nëmeshën e di. Ko e den te? Po e di, se t'ja e pa qa ke bu emisionin e fundit. Nuk kom bo në diçka që ka sbohet, o neve qa kom këthy personave. Që kanë mendu që...
Na nuk mujna mi kuptu. Po dhe, po qabëshe, pa po zgudzim, s'kishe mujtë me vëpru heq. Po, gudzimin e kam, të parin ato bile. Di. Kalon. Teper i mirë. E me kalu që të urqa dhe me thonë? Dhe me thonë që ketë pengesa që na dolin njët. Na kena mi kalu, a? Qështë, po, kena mi kalu që ka shë letë, që ka shë komëd, që ka shë rahatë. Tu rëdzu të qëtash, ba. E jo, më vishë më rëdzu, nuk rëdzona. Jo, më dhe qëfanë. Se... E te i kale i krejtë sandit e njëtë. E, ato që të ashtë dhe... Jënë ma ekstra... A vë të pëllëqej? Po sështë që s'kom po abronë, po, si tash ku me di qka e të mpru me po, thash. E qenë këtu? Ause... Shota. Shota. A të relaksoj kjo që ti ka e shkuj? Po, e mirë ka e shumë. Të la pjesë për që ma shumë dhe? Qajo të uj kjo. Se? A mo dhe pse u duta pak, po e mirë. Shumë të mira. E atu, a i ke pona i herë, ma përpona? Po, po, normal që i kom po. A mo dhe këtu ko ka shumë vendi mirë, kom për qenë. Rezët e dimit, a i të ishiu? Shumë. Maksimalisht, ha? Me ty si do mas, shumë, jëm të ishiu. A po merë në forët, asha? A? Po merë në furë paka? Jo, bre, që pa ta ma më puna. Jo, kam qef me në guqë, për në gryshën jëmë shumë i lungëtër edhe nuk e më shefë, apë edhe nuk du asë me më shefë, po njëna ekstrem mirë. Ta shë shola edhe në bëjmë një mirë. Edhe unë jëmë të ndi mirë, edhe pësë është ta kemi i pare i unë. Së më pas një që një vjetën? Jo, bash një mi vjetë, veç... Një qenë. Ma pusht pak. Është drëve, a? Ti e kini të mirë dhe që kam pëlqen të ti, ma shumë që je... Do me thonë femnen që e kini kra, e, ja, bën, ja plëson krejt qefet, më ndohesh ashtu. Edhe e len me bo që ka dënë, apo kuptan, e len me mundi shumë me lirë me ty edhe... Që kjo është një plus të ti edhe që une e du që të sendë të një moshko. Po në mundohna se... Për një me femnat me të të një respekt maksimal, edhe jush, ta është mi ofendu, po jush e cilin moshkull dhe mi dhonë respekt. Shumë e vërtit. Qa jo i bën dalimet me smeshkive. Unë e di që ti si femën, je pak ma e ndishme, ne që një pun i krynë edhe pa mu. Normal. Po që të respektin që t'allu, edhe kure shok shtë edhe që e vlerësan, unë në mjapë më tëve dhe ma shumë me të respektu, falinderit që e ke vrejt, je shumë. I shasanët e dënë që ishtë ekë. Inteligente. E dënë pikë fundët, po... Së përdi inë. Nuk përdi që a me thonë. Falinderit që përmë livdanë, se po dhe tash me livdu me vetë. Jo, ta më mbuna, unë e veç po fulli që ashtë. Falinderit që. Pare të kom pa ty që je. Po më në, na. Se shumë ma është ku i ndit sotit femë, na të shojnë vesë si objekt. Që ajo është bërë shumë e keqë, që s'po i vlerësojnë. Po keqo inë se nuk e kanë një qëllim pasër, se kur e ki një qëllim pasër, ti edhe mi maksimalisht mundush, po edhe heq mës me posë që s'ki me mora, s'kur gjë. Duhet me bu më një mirë, duhet me bu më një lumëtur se jetë ashtë me ngarkume, ka shumë stres, ka shumë të loshe. E pëse ti mës me afru pak komoditet personit tjetër, edhe më një pak ma mirë. Është shumë e vërtetë. Rigon që të sandën pëlqenë të temas shumë të që i kom vrejt, për që ka qëku që të një, se duhet shumë më një ufna, po... Po, normal. Që të ku sot një, e kom vrejt që të sandë që i ki shumë të mira. I shola i ki gjithmonë. Shëndirë, shumë. Edhe se one i du veprat ma shumë se fjallë. Normal. Fjallë bukra mund me dhonë së cili, po... Normal. Ato që të bëjmë një ma mirë se fjallë të bukra në veprat. Normal. Po, edhe pa dhonë, fjallë... Ajo është fjallë të bëjmë mundi mirë, po, veprat janë ma. Normal. Po ta është edhe në vorët dhe i pej tipit lojt njerët, a vëdhe në diko shumë su të njetën veç një veç bërë respekt. Po, diko shumë su të njetën me bu veç respekt, diko shumë su të njetën me bu veç mës respekt. Doshtë e pa doshtë, së në mësën kërkën, mësë si kërkën, asë më bësh, po që so mirë kërë ta kohën dy veta edhe... Që e kuptojnë një tjetërin. Pa tjetër e kuptojnë edhe e kanë ata marifetin e zhvillum. Është ka laja, vëve në qyshë. Normal. Vesh një sandë rigon që s'mujna më kuptu në te, është se
ti ke thonë femnën që do me posë kështu, që do me kalu jetën me ta, do me thonë ki qef me ta kuptu botën e muzikës, në që ato se kam. Ja, jes, kolide, e ka modelizmen. Në kolide dhe bot ajo të shumë e mirë, në nuk këmë thonë që do të pa tjetër me konë me muzikë për me marë, po këmë thonë... Po është një plus, ke thonë. Jo një plus, po këmë thonë me këto është ma mirë me ta. Me këto që janë me muzikë, kuptuna me vija melodike, se shpesh e njëri kuptuat edhe me një shikim. Shpesh e njëri kuptuat edhe me një tingull. E ta është për pasi, po të që je modele mu kur gjithë më të shpuna, më nëshmi e kësuj zatë vishë një sekund? Shumë dili fort, hek, hek, më i me hek, bala. Sinqeresht. Sinqeresht, po më i se dili më si më këshyra mujna më kuptuat. Kur të shkojnë, me si kuptuat, na kur të shkojnë në restoran, rrënda. Se dili shumë i fort, jo që në i sen. Okej. Okay. E qështë nuk ju pësë është ashtë me morë veç me muzikë, ne e këmë thonë pak, a vëdhe në dhe qyshë. Jo, për muzikë je ki talent, këmë vrejt që ki talent edhe isholla ki sukses që arinë asajna që danë. Fajnë ndirë shumë, më nuë, na e këmë pasion, këmë kalë dhuar. Po ma mirë mu morë me diqka se e qyshë janë disa djemë, së po du mi ofendu që smiren me kërgjon jetën e vetë. E hargjojnë kohën këtë, ose presin prej dikujna tjetër. Me najtë një vend është rëzik. A si ma shkollit se më vynë heq mu. Po, po si vynë kërkojnë, kush është normal? Po, na i kujnë anë është ta i vynë mu jo. Po, dhe kohë asin që i dujnë badi avzit. Pa din që është problemi, që krejtë vina pëlqen me najtë, krejtë kina qef me pushu, po është pak rëzik. Se demelia ta një bënd kesh, nësu është me prit. Nuk bënd, është me kohë një afti lëves shumë i gjollë. Hadë në gjithë në cikne edhe shkujnë anaj. Sa vend, dhe tjetë në shti me hecë, ti pak, vala. Qa në të bua, me kopu, pa? Po, nuk mundesh në ashtë asë. Nuk mundesh. Se, s'ki të bon problem. Po, pas për të kopu, vesh me bu me po që i vërdzuhësh, nuk ljo me no. Do me thonë, diri që atës, kur gjusë për bëjshë. Ju të Prishtinës janë i fëlleron, pak a pak, vëqë. Jo, bre më shumë kësën tri, pa fëlleron, pa. Nëjse së shpëdu me i ofendu Prishtina Lice i dojnë anë a Prishtina dhe kena ardhë dhe është krejtë qiteti Kosovës. Po dhe të fërë, respekt për krejtë Prishtina Lice. Nuk ka vishë në Prishtin. Me shpëdu me të ngucë pak se ti e pak tolerant. Qa klima dhe shtë të putët që të një shumë? Jo, ta vam punane. Po shtë atut me le të që putët shtë? Unë e veç kom qef me ta thonë në fëtyrë se nuk putë në asë njerë. A jide, edhe unë qa kom qef me ma thonë fëtyrë, bre. Ta mu në ajna gjithë. Jena përshtota. Po, a kena naj naj përshtat shumë rritë tjetër për veqësoj? Sva di. Ose a i lujna diskutujna më rrëna se... Jena ljodh, sashtë. Po jena ljodh, po. A i ljodh ti se unë apet jam e pesë, më su me ecë, qëte? Unë jem ljodh veqëm kisha olmorë me të ankut në rësitej e kësë të i dëpë, tani. Bili ba në pak. Kishë si jem ljodh. Hajde. Interesant. Shumë interesant. Me bu, ma zotja ti kur shumë falë, smetin me të morë, me të morë me pajtanë. Jo me qëta, se kjo është veç... Veç kali për të mund bëjka. I gjuja në kuajt, nuk është për të kuajt sa dushë. Thank you.
i kanë tash mundesh me po pasiza. Po tash po dukesh më mirë pasiza, apo po dukesh shumë bukur po ke vesh. Faleminderit. Po të pëlqej, a? Ekstra. A jam nuse për shtëpi ajo? Për të gjithë këtë të nuse. Gëzuar. Gëzuar, edhe të shumë mirë po dukesh. Faleminderit shumë. Të pruna këtu të restoron në triada për shkak që ka ushqime tradicionale, janë e ka ona ju i dojnë a shumë, ka vërtet. Edhe më pëlqejnë shumë, edhe shumë për më pëlqejnë restorani edhe vendi, edhe mikpritjen e kam bo shumë të mirë. Po edhe në bëjtë gjitha është ambient i qetë, ku mujnë a lirë shumë e full. Po normal. Edhe po më janë shumë e bukur andi. E jarë zakonshme. Shumë mirë. Qa me të vetën e ty më inë, që së përdi kam janë njësë, hajtë për të lutë i vetën pak. Unë e ty prej fillimit takimit jam të dë vetë. A që për të kam qefën... Nuk duesh më të bloku për jo, në femës? Jo, jo, zbloku në më parani femës, po ti i gogja femën, a vëdën qish. Po atët nuk bloku në, që për kam qefën më kalëzu, të latin ato karakteristika që i veçën të në shumë si person. Ti përmenda dhe pak ma herët. Pak ma thejrë. Kështo, ki qefti me të kam du shumë, a? Des. Ndo kështë që e besnik kështë në lidhje, për sa ko që t'nja. Edhe, ja, qefin ja bënë shumë qëse i thamë në që e ti n'kra, më ndosh një aptetus dhe dëshirë, që ato që e dënë e të në shkollë, edhe që dë femën e dënë normal. Edhe ti ki... Edhe jetë shumë inteligent. Faleminderit shumë, edhe ti je shumë inteligente, ekstra inteligente. Që je shumë e bukur, a ja nisë me fulirat, a? Jo, po për një me, unë nuk mëjnë me buna i muha bet, pa e për cilë me kompliment, në është apëse... Në së të ndinë se pak më gëtë qëpa. Po, edhe nësë kom jetë një shef, asë pëlqimin për të jasë qëka do që në vjenë, po kom qëtë me qitë. O, është pak fshirë, se para kamerave, kështu, po... Ska lidi, kur përqenë. Rezikovat li pa ta keme, s'u rezikaj me poj. Po, bre. Mirë, a ke bo që ke reziku, po. Kom qëtë me ditë me bu marë në i femën tjetër, tani aty me mirë se anë. A rëzikon ti edhe për ato që është dhe? Nuk rëzikoj se ma e mirë se ti ajo lëtë dukët. Po në mundet në ardhë ma e mirë, ti s'mundesh me di. Po në sytë e mi ti e ma e mira. I shohë, këshyrim. Pa shybe. Kena ku. Po, po. Me njoftë një titin edhe po, me kuptu këtë sandë. Ashtë një pjesë që në të dheqë ma i shumë. Edhe lëtë vjen edhe ma e bukur, lëtë vjen edhe ma e zëgjuhut. A kështu po në di që një mnollë s'po du as me të pru, as me egzageru se është bështë takimi i porë, po... Normal. Edhe krejt më rezervu së më ikështë që fajnë ndirët për komoditet. Kërësjo. Cheers. Po kam qëfë më radhëzu pak për pasionet tua, për dëshirat tua. Dëshirat e mija dëshme konë pak inteligent me mi zbulu vetë ndërko që fare i kam. Talent, ha? Po. Ma dole në qëma. E ke ti një talent. Thash më së pëtë në makëshyrë në i falë, ty be. Thash më së pëtë në makëshyrë në i falë. Më se ki edhe qatë sen që s'ta kom zbulu. Ma herët, më tha që ja u vjetësën të emë aldëshira sot më në qështë. Shumë, sa ki mundësi. Po, unë ta shumë vim pak kohë me të njohë, kësë është vishë takimi porë, po në momentin që të më pak ma shumë edhe të zbulet, unë dëshirat e tuan, s'ka më kërësi për i vetës me të përcukre. Sa unë jam një tëpë që nuk zbulu në ekipin ajo... Qështu e kam në tipin? E ki një stilin. S'kam qef më ngut, për kërësio. A të përqen që nga kuptu më joni me tjetërin, edhe qatë dhe nga me thonë. Me sy i kuptuam, ja. Qatë atë dhe shenë. Diri që të mirin a kuptu. Po. Shola kuptuam, gja. E të qa me nëndja, kina me post takim e tjera nga pra bashkë. Qa me thute. A ki besim që kena me post takim. Po që s'këm besim, ti a ki besim? Po normal, besaj që po. Nëse nga shkarë mirë, vazhdojnë atë qështu me kuptu një një tjetërin. Apo në ndihesh mirë? Shumë. Në kështi me fulë si të jantë, në ndihesh me. Sandë dhe në pa. A një dëse dhe, në fulli pak se jo. Po, po, ju pak për këgja, po. Prej se këmë ardhë me jetu në Prishtine, po përëzi gjuhën, s'ka t'i. Rigana, ki me ndu najherë me pasë nusën e pejës? Po, e ku me ndu najherë se peja ka shumë që ka dura që e pusinë.
Falim. Falim dhe rëshëm. Jo, falim dhe rëshëm. Si me më rëkullu shumë, falim dhe rëshëm. E po, kam mëndu nga i herë me posë musën e pesë, pra asu e sëm pejko shumë që ka të bukra. Që ka të bukra ko gjithë ande, po të peja i ko ekstra, dhe që ka të veçanta. Në është ta pëse i rritë të ka vetë, pak ma të më loja, ma ja, ujën e këna të mirë dhe ojre. E dhe ujën e dhe ojën, së është se sekundi. Apo? Në qëka e kalën kohën e lirë? Kohën e lira, zakonisht, kur s'jam, kur kam përshem s'jam të punu, shkaj në pej, të vendin dja janë dhe rri me familjen tanë. Nice. Ndërkohë dhe me shëqni normal. Nice, më shumë. Te? Në kohën e lirë... Në studio. Jo, në studio pun. Shumicën e kohës. Jo, studio e shosi pun, e kështu në kohët lirë. Shkëm shumë, kam pak, më nuna me shfridzu me lecem. Edhe me familje me shku naj kunaj vikend. Jo, li mirë, pejtë. Në libra. Po, i sinqeresh, lecoj. Jo, më vjen mirë që lecoj. Lecoj për arsye se lecime është... Në brojtje për trunin është gjithë shkam shprejtje t'i ki artikulen ma bukër. E dhe është që është në tru ma bukër. Në shkollë që është jekonë. Ma se për të zënë shumë, se onë për vetë i jëmë punë. Dhe në klasë të vetë, në punë shëmë bëllurë, ki peshe. Klasë të vetë pak jëmë lasë drukë. E ta është fakultet jëmë i mirë, se nuk e këmë problem. E këmë që thujnë me të vonë të zotë. Leti kopë. E te që shë e kohë në sukses? Unë e treguva, 50-50. 50-50. Jo, mirë jëmë kohë në dhone. Po jo shumë si ti. A më dukër se me kohën ashtë që shë e kohën mirë, s'ke shumë ujtë me u kuptu e dukër që e kohën kemë su. Për ti s'të kalion bukëria shumë i bërë të qëse. Ju kom kushtu bukërisa. Unë e kom ko për krejt, edhe për bukëri, edhe për... edhe për punë, edhe për krejt. Ja, ki qef me morë burin posën që ka shumë parë, a ki qef me morë që dënë shumë i sinqerë dhe përkushtohet. Qfarë pytje? A po hojnë në pak një herë tani të pa ma përgjegjën se me të pa. Jo, po ta këtaj përgjegjën një herë. Tani. Se po më pëlqenë që ke shumë bëndë. Tash se, është edhe pak e nxejtë. Pytjen që ma bune shumë me vend se unë e pare nuk e shot gjithë shka. E nevojshme është, po jo gjithë shka. Edhe kom qef me pas një jetë mesatare, normal, po edhe burri që s'punan për shembull, së më vyjnë kur gjo, se unë e vetë si femën punaj. Edhe mesatare me konë, ju kështu edhe shumë, se las drohem na shqiptar, me bo me pas shumë. Dhe se t'ka shumë në komë për kushtim, nuk të me thonë 100% rosët, në shumicën e rosët. Po ma shumë e vlerësa i respektin edhe rëndësin që e kam për ta. Nice. Edhe ai për mu normal. Ki qef me buzë dhe i me shopen? Po që do femën e dënë shopingun. E dënë shumë shopingun. Shumë e du. Ti i për. Nësa ma keqë. Krejt roga, do me thonë që kanë shopping tamë. Shkoli dhe hina dhe bërqë. Kuk në voja. Një s'ka nevoj me hi bërqë. Jo bëjnë se... kur dy vetë apër një me duen... edhe ndjenë shumë për një në tjetërën edhe kanë dashnit modhe dhe në shumia nuk e lenë me ngushtu tjetërën, po të njëtë në kohë laj tjetër i shkreti edhe mësë me mujtë me ta plëcu me vepër, që i dënë të vepër atë shumë, zemra i kona. Jo, kështu i tu për një me. Po, se të dhe të moshkull i konë zemra mi a plëcu dëshirën gruzë vetë, partnerit vetë, po mirë, mirë, të nuk do kështë shumë ashtë... Ja, shumë, si jam, ta manja. E ty atë kishë pengu për shambull nëse veç ishim për pulsën e te me konë me kalu jetën për shambull. Atë kishë pengu puna që e bëj. Am kishë elon për shambull me punu habet. Modela? A kjo puna me menagjere që e? Po dy atë po, për shambull. Am kishë elon me vazhdu, po atë kishë pengu. Po të kalëzëj shumë. Se unë pas një punë së kisha mujtë me ndajt. E di, po e di. Po unë kër kisha nolë ty bi punës me shku me rogë, ishtë doshtë me të siguru e pa tjetër që me qef nuk t'kisha alion kërë me punu, po asë nuk jem për aty në tipa me t'mojnë më shetë 24 unë, shpër me ta dëmtu pësi qikën, me aty visti, po. Ta ma më puna po, që ta me posë. Po, kisha posë qef mi posë nga i biznes të unën e të me shku veç me morë pazoni, në otën e... Në bromi, e shefica, po, që është të kam qepën e. Po, për shem në pëdi që nga jena, po, takimi unë i porë dhe në shtapsejra pak para kamerave është
Një farë një banë emocionet u merdhen. Që soj këm dy. Ma në fund të ardhen, a përthu që s'ki pas takime tjera, a qa? Jo, qaqe. A jo që ka qësa? Jo, pa do është një takime këm pas krejtë, për du me në qëmu takimin që këm pas, për jo, jo, ti më blokove. Jo, bre. Zuar. Zuar, që tash mundesh me hunger. Kojt i është qenë? Po, mirë. Edhe mu shumë mirë. Ko më ardhë apet, se po më përqaj ka. Kismet. A do në më pru apet? Pa tjetër, që po? Veq mua. Veq ty. Okej. Ma ke gjithë hodhe në një të ke. Bukve. Qka të pëlqen të një femë, në rikon për shamull të anë? Të ti më pëlqen shumë, po mja jashme, pa dosh me të pru me exageru shpirti ati pastor, tu ti qysh e ke po që e këm shpirtin e pastor. E këm vrejt, e këm po më bodhët e qiste të stane. Më pëlqen karakteri ati fort, përvoja të tua jetësore, të kuria jote, qëto. Bal, po të pëlqej, ka da? Ha, bal, jo, ja ki qëllu të rritikon më stantinë. A jo komplet, ha? Ja komplet, kako. Ku ka bua? I kena, jo s'ki ka bu, ta ma në puna. I kena dhe dësar dhe tjera në tërku zbulohet. A me ndonë që ki mu përputh më ne i kanë në misiona ju? Ose ako me konone që ajo femna e fundit që... Shola i të i zemë. Po që i shola në për... A me ndonë? Me ndoj që pusna, për që ataj në orë, për me dëshirë dhe me qefën, me ty qëta është isha përputh dhe këshëm vazhdu. Këshëm hisë në shpeme njerë të mami. I nga dojnë takim njëve, po njëve, më përshrydzojnë atakimin e njës me gjosë me arritë një lidhe. E lidhën tani nga edina, me që ka pasdojnë ato tjera, që është shumë shpejt. Po tut nga me i nga se më abetit, po të ka zhjithrej. E jo s'du është më tut? Po s'du është më tut, po... Më s'pët më zhjithi ty. Ashtu kështu ti ki qef me reziku, je rezika. Po dhe po rezika, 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 në ditë rëzohësh. Dhe dhe më nolë ka pak, në gëzuar dhe onë të anove. Ave, kuku. Me muzika atë dënë me vazhdu më mirë, halëa. Këtë në bolu që amë thute. Që amë thute, apëshën të je fullerant. Po jo, se po du me si pak me kesh, po normal. Që po mirë me muzikë, se është ondra janë, është ondra janë edhe komponu për të shumë. Edhe këm kallëzu e këm kartë tjetës me të dhëtë një kallë këtë senë. Qysh me të nollën ty pe i punës, mësë me vazhdu me muzikë? Po nëse më kishë pengu mu muzika, e kishë ndalë? Po, vëzame, e kishë ndalë. Sinqeresht, që pëtë vete. Shumë sinqeresht, dhe dhe në mëj me thonë. Me thonë po më penga në rigar me konë t'i ftyrë publike. Po më vërë dhe isha mënu me t'asë qalu në maksimum që s'ka kërgjë për me t'pengu, për me bu me po që na u ka bu, ose ty ose muzikën. E du shumë... Cëllin e kishë skip. Po qëre për muzikën punu shumë, jim ljo shumë, jina më... Ti ma ke hapë një farë... Nuk e dyja e më të gafu, po s'kem të gafu se po kanë të i drejt, apo dhe në shqyrës, po du me rajt. Ja, drejt me tregu, se unë e drejta për me tregu drejt. Jo, po dhe në tjetër të kanë zëllam ke lëmë pa flejt, në ke morë në qafë. Pse? Sa dit që ki flejt? Jo dhe pak, shë dhe Do me thonë s'pa si a dit vishu. E shkësojnë, dhe që e qa që e gjyre, qa që Jo, jo, ta ma më puna më varë dhe cilat raste, se unë jem kështu shumë e kuptush, me shumë e A je gjeluze vesh jo, me mos, me a kështu tebe? Jo, jo, me te pru, Anajsa, një u vesh kështu, normal, me mos. Për shembul, me mërë telefonin një orë, dhe mos me pos bateriku, me mos, qa bënde? Kur që o tiri, kur djenë shpion, e di që ti më deklaruash vetë, s'ku më nevoj më qartë, normal. Që për qëta më pëlqen të mu? S'ku më nevoj, unë e mu bo nërvaz, e di që ti kime më tregu vetë. Tash po du me krazu të Unë gjithë kërë e këm paramendu personin bashku thore të e tjetës, e këm paramendu dikën që Jo i tutë, na i binda, po e kam një farë respekti jo, pak tutën, matë marë. Jo tutën, mëse përmend, respekti. Po që ajo dhe se më me kesh kuptu të e për ta shërë, po, po me pos në respekt pak matë marë dhe me najtë si gjanar mi kry. Ja, ja. Jo, po në atë aspektin e mirë, se ta shëllë pak pa dhonë bështetje më tëpë të nuk më nësh vetë.
Borët edhe krejt. Prej femnave, se koha si që ju rinë gjandar, koha si që si ju rinë. Por unë jam një femën që jam këpushme edhe. Për moshkële që shëlen, a i lenë një bu gjandar, a se lenë. E ti shëlen, për thua? Për ty të lëbërë, më pësëm gështë, më pësëm tranë. Pse për fjallët e të? Po ju së për ndërshdoj fjallët e mija, a o zemë e salute, me këtë bëzuar, hajde shalë. E qështë inë, qëpë më kalëzën ajë sen për vete, për të kalumën të une, për... Të kalumën të eme, në takim të parë me përmenda. Ti qëka valë, që amë nështë me përmendë, se se kam nuk polypë i shumë shumë. Ti përmenda, valë veç, të kalumën kena pas krejtë. E, po në dashuru me ma rëzësh, në e shu të shumë. Dashuru me e më konë, se gjdo njeri s'ka pa të kalumën. Po ju ma rëzësh të asë njëherë. Jo. E ruj vetën, kështu s'kam qëtë me arqu. No, është ma mirë. Po ty që ajo pjekuria jote, po si me thonë që se të kërë e kone re, e kone ma ndri që gara. Kur jem kone re, si jem dashuru heq? Po, a. Ma të pëlqen, ti pa që dojnë shumë, përsa për shambullën... Kom qef me mu përpushtu shumë edhe me mdashtë shumë, a jo, a mo ju ashtu me hukë basmeje se... S'len me përshtypja? Së mbojnë përshtypje ma të qaj moshkë. Kom qef me kone ta më mburë kështë. Normal. Me të reja? Jo, nuk është burë nëse e rej një femen, ta më në puna, po kështë. E të janë kështë rej mu? Ja. Ja, unë e të kisha e një ruse, me në qatë reje e kam të një rej. E pas këtë rej mu eske? Ose me ta këthy, anë i sen që ka ndo tipa, unë e ju. Unë e vishë të një rej. Po të pëlqen vend, ja? Po shën. Unë po vina kështë me të vire në dytë, së tashë unë i këmë sy ka të jojzajmër, këtë këtë vend në ma folë, nuk që më përshë të në më sonë këta me dollë në njerë. Po vina, vina në i detë. Kur ka në ako, kur gjoj në ako të lija. O, dhe su shumë nga ku. Po, dhe ti je nga ku me dhe. Qishpe shion këtë pjesën dhe që bashku? Në të smajlovë? Mirë shumë, po ndina shumë mirë dhe po mi jep dhe provoja treja tjetës. Qasi kom posë, no. Edhe kom posë qatë ndështë ta mi posë. A i të shiu maksimalisht? Po, më jam të eshi ju, shumë. Nice. A po të ngucin shumë? Qfarë pytje? Po më ka ko po dhe jam u i. Po s'ka lidhe se, nëse s'du në mu marrë me dita nuk lidhe. I njëra? I njëra, ju në... Kur du mu marrë me një person, i njëra i tjerë. Nga për një nga ekstra të që shumë... Për një nga, a e ndina i herë kështo, ma na i famën. Po, jem ndijen edhe ma ndryshe. Edhe njetën kështo privat. Po, a më që shumë bënd të më ndi, është të ma kujtu një farë ndime tjetër, e për të më loj dhe loj. Po, ta kujtaj në ikona, po? Jo, po ma kujtu në atë lojnë ndijen e shumë. Aha, atë orë në herë e ndijen. Unë tregova që jam gjeluze, po nuk e më hajnë, jam gjeluze. Po, Bu du që kena mi bua. Inshallah. Inshallah ti nuk ka barë me bu asë sende. A bita. Je i me që mune nuk menaj që ti ka barë mi bua të sende. Nuk jam në ashtë edhe në qërë për një person që e dushëm. Pa lojtë s'pë du me t'ju është, asë për t'ju është, asë të musë me nësë që shpohin në bunë për lirotë. Jo, jo. Po për minave në dashëri jam shumë i sinqerë dhe në... Qa është të të kumrejtë edhe në qërë besnik? Mu t'i kanë Valoj pa e posë një pëlqim në real, nuk isha shprej kështë. Edhe është pak rëzikim, është pak përgjithi, po që aman një mu. Si nga po më knoqë me ty, po dhe me kriju familje, më bu t'i qka matë mu. Ti po mjetë shumë në gjësit mirë, kërë mjetë në gjësit mirë, të kime më dhonë edhe për nërë për jetë. Inshallah, besaj, nëse jena bashkë normal, më ndona. Inë, unë e këmë bu gjithë shka me fitu dhe një takim tjetër me ty që mu thellu ma shumë bisit se përshë shumë të arsyshme me full halet diqka ma thellë. Këtë më nëshme diqka se nga kuptohem edhe pa tojë. Me si nga kuptohem. Po është shumë e vërtet. Ti hapi në pare ki bu veç ke reziku për me dojnë takim me mu edhe e vlirësoj shumë. Aja ku marri qëllimin? Po për me dojnë takim ja ki jarrit apshen që e kom ki për palë. Për tjetërin, Besaj që po edhe për tjetë. Shqyrin që apë. O, këna në rru keqe, o, valen si nga hini farë frekuente. Kini hini frekuente atë mirat. Po, bre.
nuk e di, kështu mi ungu prej anej, po duket që me të vërteta që ka linë di shkanë mesur, po tu e ditë se që ka këri foli emisionet për para, nuk po jem pa shumë qeni të fërbër për snik. Ndash besëm, ndash më zbesëm. Në beshoj djallit, s'ka flejt 3 dit. Jo, pashë, unë shkriva, unë pëm vjen keq edhe s'përdi me qysh, me qfar njëre me të qosë, për fajnë diri që m'ke bu më një kashmirë, me bu me konë që kjo kësë mejtë janë, vlote, ki... Një shpërblim shumë të matë. Pak para se me t'zgjellë Ina në emision, ti ke thonë, luva, bab, luva, pja se jem ka du. Po, bash, edhe one qëtu jem pak e dëshem. Dhe që falin e në një hanë, jo, mështë të një minutë. Jo, mështë të një. Vesh t'i ki stero, je muzikant, dush po më shumë e një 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 një. Qa është, valet? E ta është qepë se për thëmë, unë ato jem po një ndikun për momentit me analistin, da është në urën se ma ka bu, diqka, jo ka knu, s'ka knu, live edhe, unë jem njëri që apeshe i na shumë biseda i bënë. Unë e i në gjësit i nishëm, edhe aty po e pra një kabimin që e ku më thonë atë fjollë, po... Sikur... Apo i besën? Se së ka nëllet? Po, sikur deri kështu i kom besu. Të kësha posë ashtu luva luva, unë e këtë qëtu fjollë qëtash, së kësha mujtë një fjollë. Unë është edhe qëtash edhe kësej e tu ja bo luva luva. Ja, këtë së është ashtë nërë. Qatë për pak jam dëshem, veç për shta po tham, e shojim që a banë për me më fitu. Jo, për ngusht, jo, për... Unë ja bu nga pyqje, Valon, me bu marrë në i femër me mirë se unë në emision, me bu me rezikuti që ashtu edhe për ato, tani qa unë ku për jetë. Valon, unë veç për tut nga për bujmë një keq. Unë ta bi këtu analistin, o konë për një marrë për analistin ajo. Qëra analistin? Veç analistin, s'ka bujmë. Te, a je najsan, a do këna unë që për fëllirotë najsan? Po. Analistin dhe dhe. S'më në më përgjigje pa e po konkret. A dit, a përden që jom konë ndikum për erëzëna me atë fjollë? Sa e do, vetë, më kësoj, thashë, diçka shumë. Erëzës ja kom bërë luva, e nëse i në ndikuhet veç për një fjollës, së në di që valo, në s'me në në kesh, po ta thëtë për informacion edhe... Jo, prej fjallëve nuk ndikuhet, a veç prej vej prave tuja. Po, a dim se stu, se për një me e kom së në qëresh gëllëcimin për ty edhe... Hajtë se e shem e kohë, nëse kom njetë në Por në dhe. Takimin tonë, po. Jo, tashemi tash në tarmë, unë mendoj pres pak më shumë për ju për juve të dhe. Tash nërë, po, tash nëse pëlqehem na dhe nëse jena për njëni tjetëri, në shojmë që jena për njëni tjetëri normal që kena me posë shumë sende tjera ma shumë. Publik e doshur, po këthejmë në studio dhe me njëherë mas ti takimi dhe mas analizave, një takim 3 minush, Erza me Rigonin, me isqaru, a ka rajt, a s'ka rajt. A ka fullerot, a jo.